Por ka pra një reagim, një presion tërkomtar, për mos koordinim të kësaj qeverije për veprimet në veri. Dhe disa kërkesa, pra së që janë që e kryetarëve të mos uh, ushtrojnë dëtyrën nga objektet komunale, të shpallën zedet e reja për shkak të mungesës e legitimitetit e të tjera. Uh, unë mendoj që... Qëveri... Pra këtu është pak ashtë në fokusit, emi kritikës ndaj qeverisë uh, kurti. Uh, unë mendoj që qeveria ka qenë uh në vazhdimësi e gashme ti informoj akterët politikë dhe institucionalë ndërkomtarë, qofshin ata resident apo jo resident në Kosovë, por ajo që mund ta cilësojmë është ndoshta paknatësia tyre për masën e veprimeve dhe rrugën që është ndjek për ti jetësuar ato veprime si synime shtetërore kundrejt veriut të vendit. Në anën tjetër, kërkesa për t'i anulluar rezultatet e zgjedeve, kërkesa për t'i dërguar në shtëpi, po a themi kështu kryetarët kryetartës apo zgjedhur, apo kërkesa për t'i cilsu si legjitime nuk janë të qëndrushme. Sepse, juve dini, besoj qëtë gjithë për ata që i kanë për cilë zhvillimet, kur në nëntor të vitit që l'an pas, u të nga institucionet shtetërore lokale formacioni politikë sërpskalistat që naturisht ata administren në tërsi me këto komunat me shumit sërbe, në djetor do duhet të mbashin zgjedhjet. Me kërkes të ndërkomtarve, procesi gjëdhor u shty deri më 23 prill. Dhe që fa ndodhi, kur procesi gjëdhor më 23 prill u organizua nga ana këqezës, mbarvajtja ishte shumë e mirë, pra gjitha raportet, jo vetëm vendore, për ndërkomtare i cilësuan si një mbarvajtje të regull të pandikuara brenda parimeve të demokracisë, që... por ajo të shfarisht e pak nacisht e numri i ultim i pjesmarës të qëtëtarve. Dhe bojkotin nga komunitetit sërë. Por kjo nuk i bën me munges legitimiteti zgjedhjet. Pse po e them të? Nëse shqyqoni në kuptim të ligjit për zgjedhjet, në kuptim të procedurave të normuar nga nga këqezës, pra legislacionit në fuqi, nuk ka një dispozit ligjore që përcaktën pragun e përqingjes për të konsideruar legjitime apo jo. Pra në këtë kuptim, këto zgjede për kunder pjesmarje së të qëtëtarve, të qëtëtarve janë legjitime, sepse nuk ka një prag. A do duhet që qytetarët më te për të mërë një pjesë Në këtë zgjede, naturisht që po, dhe besoj që gjithë po e, të e kanë pas një prishmërit e tjë. Po, edhe me 200 vota me udhesh një komunë të zëm, edhe kjo lë shumë dilema. Po, nuk ka një prag, një dispozit ligjore që përca këta një prag për të konsideruar apo jo legjitime. Pra, kjo është mund tjetë mangësi ligjore, mund tjetë një bëshlëk, por kështu si që është, aktualisht, jenë legjitime. Dhe këtë e kanë pranu që të gjithë. Më pasaj kërkesat që të dorhiqen ose kërkesat e që kan, e kan të mos se ushtrejnë... E kanë pranu fakt legalitetin, por ju legitimitetin, sepse po, legitimitetin e, nuk e pranan as vetë qeveria, dhe aja thë që normal që nuk është e, rruga më mirë, ose veprimi më i mirë që me 200 vota më dheqë, por me gjithat pra situata në teren ka qenë asisoj. E, vetëm një herë në Kosovën e pas luftës po, po... Kemi, pas, kemi pas një dalje të shtetarve mbi 50% në të gjitha rastet, po, vetëm, në zgjede lokale, apo në zgjede parlamentare, apo në zgjede qëndrore, nuk ka pas mi 50%. Është, është një shifër e knashme, prap në nësë cilin në rastet. Me gjitha të nuk ka po. një dispozit ligjore që e përcakton pragun e legitimitetit. Po, pra këtu është fokusit. Për të mosu këtyr të këqështje të zgjedeve me që Pra, disa prej mazave që janë përmendur është pezullimi i programit të fondeve për Kosovën, pezullimi më bështetës e